drejtësisë dhe i emërtimit me emër të vërtet të krimeve të luftës, konkretisht për një krim jashtëzakonisht monstruoz që ka ndodhur në luftën e Bosnës gjatë mandatave në vitin 95, që ne kemi në fakt, ne që jemi koma afër rajonit, edhe që kemi përjetu luftën me prej të njëjtit agresor, duke njoftë agresor madje në 100 vitet e fundit, shqiptarët mas mirë t'ja kanë ditë që bëhet fjallë për një udhëheqje, për një regjim, për një qeveri, që në, dhe me thonë, në historinë e saj politike, shteti serb e ka ndërtu një, si me thonë, kauz ekspansioniste, cilën e ka ligjeru brez pas brezi, se serbet du të muri këthy, si pas ty në aty ku kanë qenë dikur, dhe me këtë edukat janë rritë brezat në Serbi, dhe kjo që ka për botën demokratike sot duke konstatu që është gjenocid, për një pjesë të opinionit serb ka qenë diçka normale që e ka ndodhë në vitet 90-ta, është miratu, madje nga parlamenti i Serbis, janë miratu politikat e tila ekspansionistët të Miloševićit, që shedim, do me thonë, me mëtën që aty ku është një serb, aty është Serbi, dhe duhet me vratë gjitha ata që e pengojnë këtë zbatim, arritjen e këti qëllimi. Mirë po, historia e krimeve të politikës dhe ushtrisë serbe është e gjatë. Për herë të parë, në të drejtë ndërkombëtare, e kemi pas luftra u Balkanike një komision që është bo i njohër si komisioni Carnegie, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i kam mbledh ekspertët e 6 fuqive të mëdha, nga një profesor i drejtës ndërkombëtare, i kanë analizu krimet që kanë bo ushtrit balkanike, konkretisht ushtrit serbe, në drejtim të bulgarve, në Macedoninë e sotme, dhe të shqiptarve. Dhe ka pas një raport të shkruar që atëherë për krimet që janë bo. Masandej, emërtimi ka që i qartë që shepom sot në OKB nuk ka ndodhë deri të fundi luftës dytë botërore, kur holokausti është një farë mënyre, është kualifiku si gjenocid, dhe kur ka fillu një proces i denazifikimit, një politik e mbështetu në masivisht për shteteve të kohës, pra për aleatëve të luftës dytë botërore që nga dhënyn mbi nazizmin, e kanë njës një politik të denazifikimin. Diçka e tilë, sa do që është kërku për zërave të vetëmum, edhe ndaj Serbisë më ndodhë, nuk ka ndodhë pas luftrave që i ka bënë në ish Jugoslavi. Madje, menoj që edhe nuk ju ka kërku bashkë në mënyrë eksplicite prej, do me thonë, prej fuqive të kohës, ndoshta me arsyen për ta që për para drejt një procesi faqësor, duke e ditë se ajo mund të aprovoj forcen edhe dikun tjetër. E kam fjallën të dejtoni, Serbis janë bon lëshime për përmendimin tim, dhe ato lëshime që sot në këtë form për i korrigjën, për i korrigjën, do me thonë, pjesa demokratike e botës, në atë kohë nuk ka dhonë një verdikt të duhun për luftrat që i ka kry Miloševiqi, po si kur janë mbyllë sytë, edhe ndaj krimeve që janë bënë Bosne, edhe vendimi për me kryu një shtetë trial, u konë vendim me e shmongë vazhdimin e konfliktit në hapsirat e ish Jugoslavis dhe me mbyllë konfliktin. Dhe kjo është provu që nuk ka qenë zgjidhja ma e mirë, dhe serbet e kanë shfrytzu këto edhe si kur ajo me ecë edhe drejt pushtimeve tjera, përkatësisht drejt luftës në Kosovë dhe drejt aneksimit plot Kosovës që shedhe e di. Sot menoj që me krejt këto vonesa, me krejt përpjekjet e mdoja që ka bo një pjesë e opinioni demokratik botënor, duke logarit këtu edhe ata që kanë qenë iniciator dhe shtytës të kësaj vetë Kombi Bosnjak, që e ka përjetu këtë masakër, dhe pastaj shtetet demokratike së fundi iniciator të kësaj rezolute, mendoj që sot i është dhonë ato që ju e njësit pytjen, sot i është dhonë vula, pra i është dhonë emri i vërtet, emërtimi i vërtet, formulimi i vërtet, terminologjik, asaj që ka ndodhë, dhe ka ndodhë një arritur e modhe, një triumfi madhë i drejtësis, por edhe i demokracis
me do me thon me dekuraju çdo lloj agresioni kudo që ndodh në botë e që nuk respekton konventat e luftës, sidomos ndaj civilëve, se luftat s'kan më ndalë ose s'po ku historia na mëson që ka pas gjithë lufta dhe nuk ndalen krejtësisht. Po civilët, po shohim, po civilët janë konventa shumë strikt që e determinojnë, domethënë, të drejtën e trajtimit të civilëve.